Tja u shpjegoj me dy fjalë çka kam thënë. Një vajzë nga Zadrima, ishte familje muslimane, në Zadrim ka pasur edhe katolik edhe musliman, po gjithë jetën ka pasur edhe katolik. Dhe kjo shkon që ishte edhe me dëshirën e saj zgjedh me u bë e krishter. Edhe prifti e pak zonë dhe bëhet ja vënë emrin Marie. Ka një problem që muslimanët nuk e falin këtë kthimin e të paktën muslimanët fanatik. Shiko, kanuni i Gjibalit e lejon të këtë punë, se u shkoj kjo, arriti puna. Dersa, okej, katolikët nuk e kanë që të vrasin, por muslimanët e quajnë një mëkat vdekje prurës, do më thënë ndrimin e fesë. Po, tani, kjo i ku shkoj edhe ndajti në mirë ditë në një familje katolike, ata trajtuan si vajzën e vetë. Vjen një burr, një katolik nga Gjakova, nga një fshat i Gjakovës, dhe thotë, "Çon kjo vajzë?" Thotë, "Unë e dua për grua." A pyetën atë gocën, "A do më marr?" Po, thotë, "Dua." Dhe martohen, shkojnë në vend ku luajnë kishën Gjakov. E pas një dy vjeç shkon një burr, një musliman, thotë, "Nuk bën," thotë, "që zogu i shqiptarit më u bën gjaur." E ke shkruar me se e kam shkruar si po. Si që thotë ai natë ku. Edhe shkojnë, ja rrethojnë shtëpinë, ja morin gruën edhe ja merr gruën, ky e shkon e fut në katë tretë të shtëpia vet. Ky muslimani thotë se nuk lejohet me u bë. Edhe ky i thotë kë pas ka poshtruar këtë. Tashi e shpjegon libri. Kjo gruaja thotë, shiko, dhunimi është bërë me gjakun, ishin të vëmendshëm se për vrasjet nëse e përdhunon, vrasja, për shembull, për vrasje han arsye për femnat nuk ka arsye, për vrasjen bezë dhe për femnat arsye është zero. Nuk ka. Edhe e me refut në katë tretë, pasaj ca thonë që gruja e këti për gjelozi, ca thonë, ja qurë një litar dhe doli me litar, nga ka të tretë e i bani i duhet, gjithë gjak e i ku shkon të prifti të këtë Buqareli. Buqareli e majti 2 muaj aty, pasaj për arsye krejtësisht duhet të efsheftat, ortodoksit bashkim me ata, kryon një trazirë shumë të madhe që nuk ishte për fajtë kësaj asë për këtë punë, mori për masa shumë të mdhaja dhe këtë gruën e quen në Stamol, atje u banë gjyqin më të lartë, po mje pjesë morën e ambasada e pytën, atë donë më u këthyë, ta jo, duhe katolike, katolike rrë dhe e, kishte edhe agjën e burit që rrinë të gati, me mbrojt atje për këto që futi, dhe e falen, dhe ambasada austriake ja pagu biletën, dhe ndurës, kur erdhë ndurës, e kishe zonë deti, dhe ishe smurë, majta në shtuën në spital, sa ditë tomë. Pasa ja paguën prap biletën e quen Tivar, prap të një konsulat në Tivar, që austriakt. Austriakt i paguën kalin, i paguën kuajt, edhe këti i shëqërës edhe kësaj dhe i quen dhe i në Shkodër. Shkodër thënë, tash kena maru pun me ty, kena pru dhe shko me rëburin dhe kështu për fundaj, shko e murë prap burin. Ke ka aventur për të shkruar kjo? Po, është shkruar, nuk... Jo, jo, kjo që në ka përduar roman. Po, është... Po jo, ja, e ka shkru me realizëm, e ka shkru me... Jo, jo, që nga për të bërë romanë dhe film, kjo, një, kjo sagë e saj... A... Po si ore, po e ka bërë, shiko, kjo libër ka vlera se une nuk e kam zjetë, këtë tash i kam, kam mundur në me bëjnë tjetër, ka bërë Karl Poteni, një komësi Gjermane, një Austriak, ka bërë një tjetër, kërë një në Shqipëri është 1100 faqe, a e libër pa 20-25.000 euro nuk bëhet, edhe une për hirë të vërtetës, nuk i kam. Por është shumë i rëndësishëm, se janë 1000 faqe. E di që po ti kisha, do t'i kishe bërë tym për atë libër. Për zotë, jam aq tifoz me bën ato, sepse ajo i vlen, është 1000 faqe dërshkrim që i ka bën trajtimin. Qa trajton ai, Kryengritën? Revolucioni në Albania, kështu ja ka vënë titullin, Kryengritën në Shqipëri.